Samiti Europian vendosi të nxisë vendet potencialisht kandidate të Ballkanit për integrimin e mëtejshëm, por statusi kandidat do të arrihet vetëm në bazë të meritave të veçanta të secilit shtet. Pozdravismo tudi dogovor o dodelitvi sedeža. Me këtë pikë, kryeministri Slovenians Janša theksoi përparimin e fort politik dhe ekonomik, duke përmbushur përmes reformave kushtet dhe kriteret e përcaktuara për qëllimin përfundimtar të antarësimit në Bashkimin Evropian. Samiti krerëve të shteteve dhe qeverive europiane vlerëson angazhimin e Shqipërisë për të mbajtur zgjedhje të lira dhe të ndershme gjatë vitit 2009, si dhe përpjekjet e saj të mëtejshme për të forcuar institucionet, sistemin e drejtësisë, si dhe luftën e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Let me just begin by Marrëveshja e stabilizimit asociimit da ju e ndërmjet në vlerësohen pozitivisht për Shqipërinë, ndërkohë që Bashkimi Evropian vlerëson në arritjen e kontakteve mes qytetarëve, arsye për të cilën ka nisur dhe dialogun për liberalizimin e vizave. Let me just mention that arritja më e madhe e këtij samiti për Slovenët është përcaktimi i fundit të vitit 2008 si datë për nisjen e negociatave për antarësim të Maqedonisë, nëse plotëson të gjitha kriteret duke përfshirë këtu edhe merakun e grekëve për zgjidhjen e çështjes së emrit. Por zërimi mëtejshëm i BE-s duket pak i vështirë gjatë presidencës franceze që starton me një korrik. Lisbonë permet l'élargissement. Pas de Lisbonë, pas d'élargissement. Në mënyrë të prerë, presidenti Nicolas Sarkozy deklaroi se pa traktatë e Lisbonës nuk ka zgjerim. Ai argumentoi se për antarësimin e vendeve të reja duhet unanimitet mes vendeve anëtare. Dhe do të ishte çudi sipas tij që 27 vende të binin dakord për zgjerime me 28 apo 30 vende, ndërkohë që nuk arrin dot ujti për institucionet e tyre. Gjithsesi, kur bie fjala te Kroacia, duket se shumica e vendeve anëtare kanë qëndrim të favorshëm për antarësimin e saj, edhe në mungesë të ratifikimit të traktatit të Lisbonës, çfarë do të krijonte precedent dhe për vendet e tjera të rajonit.